Kjo është logjike e biznesit, po për mua nuk është e çuditshme, se disa prej jush që jeni zyrtar të lartë PD-s, që thoni se jeni komandanta, keni qenë komandanta 1 vjet, e 14 vjet biznesmena. Nuk është 14 vjet komandant lufte, 1 vjet biznes, po 1 vjet komandant e 14 vjet në biznes, prandaj edhe nuk kum harru kur keni qenë ju komandant. Faktorëve ndërkombëtar që janë lart dhe në fund, ju kisha bë thirrje. Mos e përkrahni vetvendosin. S'keni nevojë ta përkrahni vetvendosin, por flisni të vërtetën për këta kriminala, se ju i dini shumë mirë kush janë këta. Ju e dini korrupsionin, krimin e organizuar, edhe i dini gjitha krimet që i kanë bërë këta. Po ju s'po flisni. Pra, ju flisni të vërtetën. Ambasadori amerikane, zoti Zbogar, të gjithë deputet, të gjithë ambasadorët, ju e dini çfarë kriminala janë këta propo me. Por ju duhet të flisni. Flisni të vërtetën, s'ka nevojë ta mbështetni vetvendosin. Prezent janë 101 deputet, vazhdojmë procedurën e votimit, të votojmë amandamentin 1. Nuk ka votim. Nuk bën me votim. Bën me votim marrëvesh. Nuk bën, kryetar, nuk bën me votim marrëvesh. Nuk bën me votim marrëvesh, marrëveshën nuk bën. Nuk bën. 10 minuta pauzë. Po. Pas kësaj, ata shpalosen para foltores të Kuvendit pankartën Kosova e Hashimit, ndërkaq kryeparlamentari Krasniqit u detyrua që të dalë në foltore dhe të lus deputetet e vetëvendosjes që të mundsojnë zhvillimin normal të seancës. Unë po kërkoj që deputetet e vetëvendosjes njëherë mirë të shkputen nga veprimet jo demokratike dhe jo parlamentare. Veprimet e sotshme për të penguar deputetet dhe për të sulmuar ata nuk është demokraci dhe nuk është veprim që jep shpresë që këtë vend do të sundon demokracia edhe po të ishin ata në pushtet. Dërsa në momentin e fillimit të votimit për ratifikimin e marrëveshjes, lideri i vetëvendosjes Albin Kurti ndërpreu kryeparlamentarin Krasniqit duke i arrëmbyer mikrofonin. Prezent janë 101 deputet, vazhdojmë procedurën e votimit, të votojmë amandamentin 1. Nuk ka votim. Nuk bën, kryetar, nuk bën me votim marrëvesh. Nuk bën me votim marrëvesh, marrëveshën nuk bën. Nuk bën. 10 minuta pauzë. Po. Kjo çoi në ndërprerjen e seancës, kurse deputetet e vetëvendosjes vazhduan të qëndrojnë në sallë, madje duke zënë edhe ulëset e kryeparlamentarit dhe të udhëheqësve të Kuvendit. Pas më shumë se gjysmore, deputetet u kthyen në sallë, ndërsa sigurimi i Kuvendit u detyrua që të largojë deputetet e vetëvendosjes nga salla në mënyrë që të fillojë votimi. Më pas, marrëveshja u hodh në votim dhe u ratifikua. Me 84 vota për, 3 kunder, 1 abstenim, Kuvendi miratoi ligji numër 04 thyje për lëviz 199 për ratifikimin e marrëveshjes së parë ndërkombëtare të parimeve që rregullojnë normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Serbisë. Kuvendi i Kosovës ka ratifikuar marrëveshjen e arritur mes Kosovës dhe Serbisë. 84 deputet kanë votuar pro kësaj marrëveshjeje, 3 kanë qenë kundër, ndërsa vetëm 1 ka abstenuar, por gjatë seancës që u ndërprej disa herë pati tension dhe ngjarje të pazakonshme. Deputetet e vetëvendosjes në përpjekje për ta penguar votimin i arrëmbyen mikrofonin kryeparlamentarit Jakup Krasniqit për të mos lejuar votimin e marrëveshjes me Serbinë. Vetëm pasi sigurimi i Kuvendit i largoi deputetet e vetëvendosjes nga salla, u zhvillua procesi i votimit të marrëveshjes. Policia e Kosovës ka arrestuar 68 aktivistë të lëvizjes vetëvendosje, të cilët kishin bllokuar hyrjet e ndërtesës së Kuvendit të Kosovës, duke u munduar që të pengojnë zhvillimin e seancës në të cilën në rend dite ishte projekt ligji për ratifikimin e marrëveshjes Kosovë-Serbi. Gjatë protestës janë lënduar disa policë dhe protestues. Ashtu siç kishin paralajmëruar, aktivistët të lëvizjes vetëvendosje para orës 9 të mëngjesit bllokuan të gjitha hyrjet e Kuvendit të Kosovës,
për të penguar deputetët që të shkojnë në seancë në të cilën ishte parapar ratifikimi i marrëveshjes Kosovë-Serbi. Protestuesit penguan edhe ambasadoren amerikane në Kosovë, Tracy Jacobson, për të shkuar në seancën e Kuvendit të Kosovës. Protestuesit lëviznin rreth rrotull Kuvendit të Kosovës dhe refuzuan urdhrat e policisë që të lirojnë hyrje-dalje të Kuvendit dhe rrugët. Ju e keni drejtën me protestue, që kur sheshi për balë, moni me dalë me protestu pa problem. Rrugat duhet jetë e lirë, ju lutem të lirani rrugët. Policia në qëti rrëthuja të Kuvendit. Policët filluan arrestimin e tyre, ndërsa protestuesit hodhën gjyrë mbi policët. Gjatë konfrontimit, policia arrestoi 68 protestues, me qëra spati edhe protestues dhe policë të lënduar. Vetëvendosje më pas akuzoi policinë e Kosovës për dhunën e ushtruar ndaj protestuesve. Policia edhe pse ka pasur zëra që thonë ajo është sjellur sot në një mënyrë ndryshe apo më të butë nga herët e tjera, duan të shpjegoj që sot ne kemi informacion që nga vetë policia është që janë 68 persona të arrestuar. Përveç shtyri janë disa persona të lënduar, ka persona që kanë patur gjymtyr të thyrë, dhe rasti më i rënd ka qenë rasti i aktivistit Islami. Është shkelur me këmbë nga çizmet e policisë. Ai është goditur me çizme në gjokë dhe ka pësuar një arrest kardiak. Policia e Kosovës gjatë protestes pengoi ekipin e radio-televizionit 21 në kryerjen e detyrës, pasi pengoi kameramanin Kushtrim Kshiku. Pas njoftimit se Kuvendi i Kosovës ratifikoi marrëveshjen Kosovë-Serbi, protestuesit u shpërndan, ndërsa vetëvendosje paralajmëroi edhe veprime të tjera në kundërshtim të marrëveshjes së arritur në Bruksel më 19 prill. Lidhur me ngjarjet e sotme në dhe jashtë ndërtesës së Kuvendit të Kosovës, lëvizja vetëvendosje ka mbajtur edhe një konferencë për media, do të ndjekim pjesë nga prononcimi i Shpend Ahmetit. Mund të them se ky është sulmi më i madh që është bërë ndaj Republikës së Kosovës, që nga shpallja e saj, edhe me atë sovranitet të cunguar që e kemi pas, sot u ratifikua varësia edhe më e madhe ndaj Serbisë, duke e ditë se me këtë marrëveshje tashmë pothuajse populli i Kosovës nuk ka kur farë të drejtë demokratike që të vendosë për fatin e saj. Në fillim të seancës së Kuvendit Kosovës, në rënd ditët të së cilës ishte edhe ratifikimi i marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Shefi i grupit parlamentar të PDK-s kërkoi pauzë 30 minutëshe, por mungesë kuorumi. Janë fy edhe miq tonë më të mirë janë pengu për të marrë pjesë në këtë seancë të një rëndësie heqë thëmë hapur, të një rëndësie të veçantë, por me gjithatë të i pas parasysh rrethonat, unë propozoj që apo kërkoj një pauzë prej 30 minutash derisa të krijohen kushtet normale për të vazhduar matutje. Por vërtet kërkoj se brenda sallës së parlamentit vërtet të udhëhiqet ashtu si duhet. Brenda seancës dhe brenda Kuvendit ju përshini që gjithçka është ka shkuar rregull përveç mungesës së deputetëve, deputet për deputetët dhe për atësi për administratën, orari i punës është për orës 8 mëngjesit, grupet parlamentare është dashur të jenë me deputet për orës 9, është dashur pak ta parashohin këtë. Seanca nisi ndërsa mungonin deputetët e vetëvendosjes, të cilët hyn në sallë më vonë. Kryeministri Thaçi theksoi se marrëveshja me Serbinë është në pajtim me kushtetutën dhe ligjet e Kosovës. Marrëveshja është në përputhje të plotë me kushtetutën e Republikës së Kosovës. Marrëveshja hap rrugën për vendosjen e stabilitetit në veritë e Kosovës përmes transformimit rrënjësor të gjendjes aktuale të sigurisë, si edhe të kushteve politike dhe ekonomike. Marrëveshja hap perspektivën e Kosovës për të përmbyllur procesin e njohjeve ndërkombëtare dhe antarësimin e Kosovës në të gjithë mekanizmat ndërkombëtar
duke përfshirë edhe organizatën e Kombeve të Bashkuara. Deputetët e PDK-s kritikuan ashpër sjelljen e aktivistëve të vetvendosjes, të cilët tentuan t'i ndalnin deputetet e tjerë që të hyjnë në seancë. Nëse sulmi fizik është mjet politik për të arritur një qëllim të tillë, unë mendoj që kjo lëvizje politike dhe Kuvendi i Kosovës duhet të distancohet nga zhvillime të tilla. Prandaj kërkoj nga kryetari i Kuvendit që të merr të gjitha masat që çdo deputet dhe çdo ministër që është interesuar të hyjë në seancë të krijon parakushte që ta njerëz të hyjnë në seancë. Kryetari e ka përgjegjësinë në Kuvend Kosovës, nuk është as polic, as kryegjandar, as prokuror, as gjykatës. Detyrat janë të përcaktuara dhe dihen. Ne përgjigjemi dhe kemi obligim për të garantuar zhvillim normal të seancës. Por seanca vazhdoi me paraqitjen e qëndrimit të secilit grup parlamentar. Përveç vetvendosjes, të gjitha partitë e tjera thanë se janë pro ratifikimit të marreveshjes me Serbinë. Gjithë misionimet e qarta të Republikës, që Republika e Kosovës të jetë plotësisht sovrane në territorin e saj dhe që Republika e Kosovës dhe Republika e Serbisë të mos e pengojnë rrugtimin e njëra tjetrës ka Bashkimi Evropian. Më pas fjalën e morën pothuaj të gjithë deputetët e lëvizjes vetvendosje. Avancimi i kësaj shoqërie nuk do të duhej kurrë të bëhej duke shkelur mbi ata të cilët e paguan më së shtrenjtë. Pra, e them shumë sinqerisht, nuk ka shkelje më të madhe për qëllimin e atyre njerëzve se sa tua vrasër qëllimin e të sakrifikuarve për ne. Ndërkohë, gjatë ditës lëvizjeve vendosje ka nisur demonstratën e saj kundër ratifikimit të marreveshjes mes Kosovës dhe Serbisë para Kuvendit Kosovës së qysh në orën 9 të mëngjesit, para se të niste seanca e sotme e parlamentit. Demonstruesit kanë bllokuar të gjitha hyrjet e Kuvendit, duke mos lejuar deputetët të hyjnë në ndërtesën e Kuvendit. Ndërkohë, policia njofton dhe këto janë njoftimet e fundit të saj se gjatë intervenimit në këtë protesteve të vendosjes janë shoqëruar për në stacionet policore 68 protestues, derisa sipas tyre 17 polic kanë pësuar lëndime trupore dhe kanë kërkuar ndihmë mjekësore. Policia e Kosovës njofton se si vazhdimsi e protestës së dhunshme nga ana e protestuesve, zyrtarët policor janë detyruar që proporcionalisht të veprojnë dhe njerëzit të reagojnë për të vënë situatën në kontroll. Edhe përkundër thirrjeve të vazhdueshme nga ana e policisë që të protestohet në mënyrë të qetë, të ndërpriten sulmet e vazhdueshme me mjete të ndryshme të forta, sigur dhe ngjyrë drejt zyrtarëve policor, protestuesit kanë vazhduar me sjellje të dhunshme kundërligjore dhe kanë bllokuar përkohësisht edhe rrugën UÇK, theksohet në një komunikat të policisë së Kosovës, megjithse tani kemi informatat nga tereni se proteste sotme e vetvendosjes tashmë ka marrë fund dhe protestuesit ngadalë po shpërndahen të qetë. E ambasada amerikane në Prishtinë përmes një deklarate për media ka bërë të ditur se edhe ambasadorja Jakupse dhe personali i ambasadës amerikane është penguar fizikisht nga protestuesit e vetvendosjes për të hyrë dhe për të marrë pjesë në seancën e sotme të Kuvendit të Kosovës. Vëzhguesit tjerë dhe deputet janë sulmuar në të njëjtën mënyrë gjersa tentonin të hynin në ndërtesë, ndërkohë që Shtetet e Bashkuara respektojnë të drejtat e qytetarëve për lirinë e shprehjes, njëkohësisht dënojnë përdorimin e taktikave të dhunshme në pengimin e procesit demokratik, thuhet në deklaratën e ambasadës amerikane. Faktorët ndërkombëtar kanë qenë për autonomi në vitet e 80-ta. Në vitet e 90-ta kanë qenë për një autonomi të avancuar. Diplomat amerikan e kanë quajtur UÇK-n terroriste. Diplomat amerikan e evropian na i sillnin draftet për autonomi kur ishte lufta. Shumë diplomat evropian e amerikan kanë thënë që Kosova nuk do ta fitojë pavarësinë. Shumë prej tyre kanë thënë që Kosova do të bëhet republikë. Që të gjitha ata në fund të 80-tave dhe në fillim të 90-tave kanë qenë kundër shpërbërjes së Jugosllavisë. Gjitha këto kanë ndodhur. Edhe njerë po them, nuk na prin faktorët ndërkombëtar. Ata na ndjekin kur ne ecim, ata na shtypin kur ne ngecim. Domethënë, mos prisni që ata të na prin, sepse është në kundërshtim me logjikën e gjërave nëse ke shpall veten të pavarur. Ne duhet të prim. Nëse ju thuhet faktorëve ndërkombëtar qëndrimi serioz dhe i sinqert i yni, ata do ta konsiderojnë. Mirë po, kur ka politikanë të korruptuar, të shantazhuar,
ata të bëjnë trysni. Faktorët ndërkombëtare duan stabilitetin politik. Bëjnë trysni edhe në Beograd edhe në Prishtinë. Mirë, po më shumë trysni bëjnë aty ku ka më pak rezistencë. Dhe kësaj ruhet stabiliteti, i cili nuk është i drejtë. Në Beograd hasin më shumë rezistencë, vinë Prishtinë dhe bëjnë trysni. Unë kam dëgjuar shumë qeveritarë duke thënë patëm trysni prej zyrtarëve ndërkombëtar. Po pse s'po vinë tek ne vetëvendosje? Po për dialogun. Po e keni dëgjuar kryeministrin që thoshte nuk shkoj me qef në dialog. Nuk jam duke u kënaqur që po shkoj. Para disa javë. Në këtë intervistë ma ka thënë. Por faktorët ndërkombëtar tha po thon kështu. Edhe kur kanë bërë lëshime më herët në pakun atisarit e kështu me radhë, po thon trysnia ndërkombëtare. Po le të na e përshkruajnë si duken ato fjalit të cilët sublimohen në këtë përshkrim si trysni ndërkombëtare mbi qeveritarët vendës. Unë nuk e di. Unë besoj që kushti dhe mundësia trysnisë ndërkombëtare është korrupsioni i vendës. Ata e dinë që pasuri nuk e ke krijuar me pagën tënde, kanë dosje të cilët fatkeqësisht po i përdorin më shumë për disiplinim të politikanëve sesa për drejtësi juridike. Kjo është arsyeja pse kemi qeveritarë që tashmadje mbajnë edhe qëndrime kundër kushtetuese, e kundër edhe pakos ahtisaret që e mbrojnë me fanatizëm në publik, duke thënë që duhet vazhdohet edhe për një mandat tjetër ulset rezervuara për pakicat në Kosovë. Kjo është në kundërshtim. Kjo është në kundërshtim edhe me pakon e ahtisarit, edhe me kushtetutën e Kosovës. Ne si vetëvendosje jo vetëm që jemi kundër vazhdimit të këtij mandati për ulset rezervuara shtesë, por jemi edhe për kundër ulseve të garantuara, sepse kjo e shkel parimin një qytetar një votë, parimin e drejtësisë e të barazisë. Pra, vetë këta janë kundër kushtetutës, prandaj nuk mund t'ju besohet kur thonë që nuk do ta shkelin kushtetutën dhe gjithçka do të jenë brenda kushtetutës. Të ndalemi tek çështja e veriut, me qenë se është çështja më komplekse në historinë që nga viti 99 historinë e re, zoti Kurti. Qeveria e Kosovës për aksionet e caktuara mund të koordinohet me Shqipërinë, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me Gjermaninë në përputhje dhe me kushtet që ja ka vënë Serbisë, me ato shtete të cilët janë treguar tradicionalisht edhe aktualisht në favor të pavarësisë e të kombit shqiptar. Sigurisht që mund bashkërendohet me to, mirë po ato nuk mund të na zaventësojnë neve si institucione e si shteti i Kosovës. Pra, me aksionin e 25 korrikut të vitit 2011, qeveria e Kosovës, edhe sipas vetë këshilltarit për siguri të kryeministrit, ka bërë një aksion simbolik. Pra një gjest. Nuk ishte një aksion shtetëror, sepse aksioni shtetëror është në kuadër të një programi dhe strategjie shtetërore. Ishte një aksion i izoluar simbolik, të cilin e pagoi më së shtrejti policia e Kosovës, përkatësisht heroi i Kosovës Enver Zymberi, dhe qeveria e Kosovës nuk e vazhdoi më tej, e urdhëroi zbrapsjen. Policia kishte edhe vullnet, edhe gatishmëri, që besadhaftësi të mbri deri në kufirin e epërm verior të Republikës së Kosovës, por kjo nuk u pasua edhe me elementet e tjera. Në alternativën qeverisë të lëvizjes vendosje, që i ka 20 kapitull e 3 shtylla, ne parashohim bashkimin e Mitrovicës dhe integrimin e veriut nëpërmjet hapave të bashkërenduar socioekonomik dhe politike të sigurisë. Kur kam qenë në lagjen e bosnjakëve apo lëmbardhëve, siç quhet ndryshe, dhe aty janë 200 shtëpi, 200 familje gjithsej, i kam pyetur në Tubim, sa prej juve jeni të punësuar në policinë e Kosovës? Kanë thënë 2 edhe njëri është bosnjak. Sa prej juve jeni të punësuar në FSK? Vetëm njëri. A keni aplikuar? Me 10 keni aplikuar. Njerëzit të cilët janë më të rrezikuarit në Kosovë nuk e kanë as minimumin e inkuadrimit në sektorin e sigurisë. Mandej përparësinë punësim, në arsim për ata që janë atje. Mandej ura fizike mbi ibër, ura kulturore, arsimore. Mandej investime në jug e në veri. Jo fond zhvillimor për veriun, se serbët atje jetojnë me standard jetesës që është 2 herë gjysmë më i lartë sa shqiptarët në jug. Dhe gjithashtu FSK ne duhet ta shpallim e ta bëjmë ushtri nëse duam të jemi shtet normal. Më e rëndësishme është që Kosova të bëhet shtet normal, sesa të normalizojmë marrëdhëniet me Serbinë abnormale. Tjetra është që duhet të revitalizohet Trepqa. Nazmi Mikullovci, që ka qenë 14 vjet drejtori i Trepqës, me disa ekspertë të tjerë në vetëvendosje,
ka bërë një studim në bazë të cilit duhet të investohen më pak se 200 milion euro në Trepç, në mënyrë që të fitohen në vitin e parë eksportet të metaleve të përpunuara dhe gjysmë të përpunuara në vlerë afër gjysmë miliardi euro. Pra duhet ta ushqejmë Trepçën që të marrim nga Trepça. Ai është gjigant ekonomik që i përket jo vetëm historisë së Kosovës, por edhe ardhmërisë zhvillimore të saj. Një minator i krijon 4 vende të punës mbi tokë. Dhe me thonë, në përpunim, në shërbime, në tregti e kështu me radhë. Ju i përmendet 5 kushte, zoti Kurti, të cilat ishte dashur qeveria e Kosovës të paraqet si formë e kursimit për para fillimit të procesit të bisedime me Serbinë. A është Kosova shtet me atë lloj fuqie për të, si më thon, për të imponu? Po policia e Kosovës, njësitë speciale të policisë së Kosovës, po te i reagojnë kur janë protestat në Prishtinë dhe po zbrapsen nga Ministria e Brendshme dhe nga kryeministri atëherë kur veprojnë në veri. Ka standarde të dyfishta në llogari të shtetëndërtimit në Kosovë. 300-400 kriminalë janë atje, të mupit famkeq, para se cilve po dorëzohet shteti i Kosovës për shkak se ka këtë qeveri. Ne nuk guxojmë të dorëzohemi para 300-400 kriminalëve. Atje ka struktura të Serbis, të cilët janë të mupit, ka ato që janë shëndetësi, arsim, kulturë e kështu me radhë, por ka edhe serb të cilët përfitojnë nga strukturat e nuk janë fare të inkuadruar në to, dhe ka ato që janë tërësisht jashtë strukturave dhe as që përfitojnë prej tyre. Unë vetë kur kam qenë në tubime, në lagjin e doktorve, në Suhodol, dhe kam bisedu me qytetarët, kam kuptu një gjë, se serbët të cilët janë atje me dekadet e tëra, më mirë ja kalojnë me shqiptarët se me serbët e ardhur prej Serbis, si kolonizatorë të pas luftës, ose me serbët e ardhur prej viseve të tjera të Kosovës. Duhet të bëhet një analizë gjithë përfshirëse dhe besoj që zgjidhja për integrimin e Veriut dhe bashkimin e Mitrovicës, paralelisht me aspektet e sigurisë të politikës, është zhvillimi ekonomik i bazuar në prodhim. Punësimi në Trepçë dhe në ndërmarrje të tjera i integron të gjithë qytetarët atje, natyrisht duhet ja mbyllim rrugën Serbis, sepse 6 vjet mund të investosh në serbët e Kosovës, Beogradi për 6 orë ta prish investimin 6 vjeçar. Sepse e ka shkopin e madh dhe karrotën e madhe për dallim nga qeveria e Kosovës që ka vetëm karrotën e vogël. Prej tubimeve që kam pas në veri, vullnetshëm serbët atje nuk e pranojnë shtetin e Kosovës aty. Nuk e dim këtë gjë pa i hequr strukturat e Serbisë. Ne nuk kemi arritur të shohim çka mendojnë dhe çfarë thon ata serbë atje. Kur kam qenë në tubime, gjatë këtyre viteve sa është lëvizjave të vendosje, është i panumërt numri shqiptarëve në veri që thonë unë e liroj shtëpinë time për nën stacion policor. Por s'ka gatishmëri nga Ministria e Punëve të Brendshme të Kosovës dhe nga qeveria e Kosovës. Këtu se kam fjalën vetëm për këtë qeverinë aktuale. Në anën tjetër, Serbia blen pronat e shqiptarëve, u arrënon shtëpitë dhe ndërton pallate shumë katëshe, ku mandej sjell serb të ri, të cilët nuk janë aty të veriut, meqense se nuk ka serb në veri që jetojnë në tenda e që tash po asiguron strehimin ai pallate shumë katësh. Qeveria e Kosovës urgjentisht duhet ta ndalojë shitjen e pronave të shqiptarëve dhe çdo shqiptar që nga varfëria ose papunësia ose të dyja këto detyrohet ta shet pronën e vet, t'ia blej qeveria për mos të dialogun zoti Kurti si më thon për me ndal këtë situatë kaotike. Dialogun me Daciqin? A keni fjalën për këtë? Po, Daciqin edhe pse po ndërmjet mi paronesh, s'është. A shihni si rrugdalje, si shtekdalje realisht? Daciqi është ministri i punëve të brendshme të Serbisë që dirigjon me ata 300-400 kriminalë. Ai dirigjon me gjandarmerinë që ta vodhi lapidarin në Preshev. Ai dirigjon me policinë që t'i turproj policët në Dumnisë të Llapit, që arrestoi Hasan Abazën dhe shumë shqiptarë të tjerë në kufi. Ai është i familjes Miloševićit, Karađićit, Mladićit. Si mund shpresosh prej tij që mund ta përmirësosh situatën në veri, të cilën e ka keqësuar ai vetë? Garante kemi edhe bashkinë ndërkombëtare, zoti Kurti, për çan korrekt, edhe i saktë, edhe i dëmendshëm, edhe me gjyku realisht situatën. Garante kemi edhe bashkinë ndërkombëtare. Apo e shihni që shpesh herë mua më akuzojnë që jam jo realist, por mu po më dukni ju shumë jo realist se unë. Bashkinë ndërkombëtare nuk mund të llogaritësh për çështje të cilat janë të brendshme të Kosovës, shtet ndërtimit të sovranitetit. Baronesha Ashton nuk ta pranon pavarësinë e Kosovës. EULEX-i nuk të nje, mos prit që EULEX-i ta bën sovranitetin. Dhe besoni, sovraniteti nuk dhurohet, është në kundërshtim me konceptin e sovranitetit që ai të dhurohet.
Sovraniteti bëhet. Mund të ndihmojnë prej jashtë, por nuk mund të zëvendësojnë brenda për çështje që janë të subjektivitetit të sovranitetit. Pa mekanizëm dhune, megjithatë, edhe analistët e sigurisë nuk shohin zgjidhje tjetër. Jo të dhunës. Dhunë po bëjnë strukturat e mupit. Mekanizmi i dhunës, po them shteti si mekanizëm edhe i dhunës që interpretohet nga leksionet të ndryshme. Shteti është mekanizmi i dhunës në protestat e vetëvendosjes në Prishtinë. Në veri nuk do të ishte shteti mekanizmi. Për veri po them zoti Kurti. Në veri shteti nuk do të ishte mekanizmi i dhunës, por i sundimit e ligjit. Ata që shkelin ligjin përballen me forcën e mekanizmave të shtetit. Dhunë bëjnë shkelësit e ligjit, jo shteti. A shini zgjidhje edhe njerë po them reale të 2 prillit për ta parandaluar këtë situatë nga viti 99 tek ne? A shini kthes tjetër politike për të pjesë? Unë nuk shoh zgjidhje me 2 prill, por shoh komplikim të problemit, sepse atje po bëhen pazare për Kosovën me Serbinë dhe këto po i bën personi i cili nuk synon të jetë regjisor e skenarist, por aktor në skenë. Pra e kemi një kryeministër që do protagonizëm. Nuk brengosët taj se kush e ka shkru skenarin e kush po e bën regjin, përderisa është aktor në skenë. Me kryeministra aktor, ne nuk mund të përfitojmë. Mbyllet perdja dhe ikën aktor. Dhe më thonë, ne kemi nevojë që shtet ndërtimin ta bëjmë me regjin ton, me skenarin ton. Dhe jo në teatrët huaja ku kryeministri bëhet aktor. Prandaj unë nuk jam as pak optimist dhe nuk besoj që mund t'jesh edhe racional, edhe optimist sa i përket këtij dialogu. Nga viti 2008 kur Kosova shpalli shtetin pavarësinë, zoti Kurti, cilat janë 3 ose 4 veprime që ka mundur praktikisht ndërmarrë për të mos e lënë këtë fotografi kritike që ka sot në veri? Mitrovica ka paguar shumë shtrejt edhe çlirimin, edhe shpalljen e pavarësisë. Dhe sot e kësaj ditje atje kemi një gjendje lufte pa luftë. Ku Serbia na ka shpallur luftë, por ne nuk po i përgjigjemi në betejë. Kur u çlirua Kosova në qershor, u nda Mitrovica. Kur u shpall pavarësia në shkurt të vitit 2008, 2 ditë më pas u dëgjën pikat kufitare 131. Çdo herë kur festohet në Prishtinë, mbretëron ankthën e Mitrovicës. Kjo është arsyeja pse ne nesër kemi një tubim protestues në shej solidariteti me Mitrovicën kundër pazareve, në qendër të së cilëve është Mitrovica, me çras një farë forme po hedhin krip në plag. Një plag të hapur që në vend se ta mbyllin, po e acarojnë edhe më tutje. Është e mundshme që të bashkohet Mitrovica, mundësitë dhe kapacitetet e shtetit janë, por duhet të jetë vullneti dhe interesi i qeverisë. Këta qeveritarë janë pasuruar në Mitrovicën e ndarë, me Kosovën e cila është e shpallur e pavarur, po pa sovranitet, integritet territorial dhe zhvillim ekonomik. Prandaj këta s'kan interes që ta bëjnë këtë gjë. Me njerëzit që s'kan motiv e interes ta bashkojnë Mitrovicën, nuk mund ta bëjmë këtë gjë. Thash, në alternativën tonë qeverisëse, ne e kemi shpjeguar gjëre gjatë, disa hapa tashmë i përmenda, se si mund të bashkohet Mitrovica. Kjo është e mundshme, por nuk është e nevojshme për këta qytetarë, për këta qeveritarë. Jo, natyrisht jeni oponent i zotit Thaçi, siç është oponent edhe zoti Mustafa e zoti Haradinaj, por në këtë proces politik ata janë të koordinuar dhe kanë gjetur gjuhën e përbashkët, si më thonë, për të çuar përpara një proces që thuhet se do të jetë i rëndësishëm dhe do të përmbyll një kapitull të errët të raporteve tona Kosovë-Serbi. Dialogu, ndërkohë, nuk është një çështje shumë populiste në kontekstin e tanishëm politik. Nuk është temë që të krijon përçafim të masës së publikut. A thua pse ashtu? A pe bëni këto zoti Kurti për të ruajtur ndikimin tuaj në opinion duke kundërshtuar procesin, apo mendoni realisht edhe politikisht në këtë frym? Parulla jone parë është jo negociatave të vendosje. Çfarë doni më shumë? Me 12 qershor të vitit 2005 kjo ishte parulla jonë. Ajo është vetë se më aktuale, është rritur kuptimi me politik, po. Jo, duhet të them që ne kemi qenë konsistent në këtë.
Dhe e keni parë se si partia në pushtet në thotë që jemi populiste, kemi për vota. Po t'ishte për vota do t'a bënin këta. Edhe në anën tjetër, nëse është për vota, a do të thotë kjo që populli është kundër dialogut? Nëse populli është kundër dialogut, pse ti e për? Pra ka një mori kundërthënjesh logjike në diskursin që e kundërshton lëvizjen vetëvendosje. Qeveria aktuale po e zvoglon territorin që e kontrollon dhe po e rrit kontrollin mbi njerëzit. Kjo qeveri që merr vendime antipopullore dhe akuzon për populizëm, në fakt nuk mund mbahet në pushtet pa arritur diktaturën. Dhe kjo vrejet gjithandej në ndërmarrje publike, përfshirë këto televizionin publik. Dhe në këtë aspekt unë jam për shembull. Po je këtu në televizion publik zoti Kurti. Po ashtu është, vetëm drejt për drejt. Shumë mirë, aq më mirë domethënë. Unë jam që të çlirohet, televizioni publik nga ndikimi i qeverisë. Tashmë nge televizioni publik tani po shumë e rëndësishme sepse duhet të jetë në shërbim të qytetarëve. Po jem live tani live opinioni publik. Ta kuptoni vetëm nuk mund ta gjeni se kur kam qenë vetëm me juve herën e fundit. Ka një diskriminim të jashtëzakonshëm në këtë aspekt. Dhe ne jemi që televizioni publik të shërbej publikut, ta çlirojmë edhe prej qeverisë, edhe prej shikut, prej shërbimit dezinformativ të Kosovës. A mbet me në temë nuk ka kuar për tjetër çështje, zoti Kurti. Dakor, vetëm një moment se, vesh një moment. Po. Nuk jam dakord. Po. Sepse kësaj duke rritur diktaturën po bëhen marrëveshje në Bruksel. Unë po e them që marrëveshjet në Bruksel nuk bëhen pa rritur diktaturën këtu. Dhe ky është ta zënë televizion publik. Mos shumë ti defilojnë privatizuesit, politikanët e privatizimit. Ose, unë jam që asnjë moderator në televizionin publik të mos guxojnë që të vijë dikush e t'ja bëj me sy, e t'ja bëj me dorë, e t'imponoj reklama. Pa e çliruar ndërmarrjen publike nga qeveria, pa e çliruar televizionin nga qeveria, nuk do të marrin frymë qytetarët lirisht. Politikisht është tjetër çështje si e reflekton dhe çfarë qëndrimi bën, por janë dy anë të njëjtës medale. Por generalisht dhe korrekt, unë temë tjetër po them këtë unë, ju kam ftuar për të biseduar. Ama unë jam për juve. Unë jam t'ju ndihmoj. Ju s'po doni unë t'ju ndihmoj. Po ju një prej politikanëve të Kosovës, zoti Kurti. Një prej tyre jeni. Po, ama kjo është për të përmbushur pritet për të ardhur në pushtet. Ama ta keni parasysh që unë jam për publikën. Dhe kjo është televizion publik. Faleminderit për mbështetje, por cilat janë çështjet më kritike ku ju keni dilema serioze se Kosova do të humbë elementet e saj kushtetuese në marrëveshjen që pritet të nënshkruhet? Po të ishte i mirë kjo asociacioni i komunave me shumicë serbe, do të bëhej këtu në Prishtinë, jo në Bruksel me dashiqe. Po të ishte i mirë ky fondi zhvillimor për veriun, do të bëhej në mbledhjet qeverisë dhe në parlamentin e Kosovës. Pse kjo realizohet me dashiqen dhe kësaj dashiqi bëhet hisedar në rregullimin e brendshëm të Kosovës dhe kjo duhet kundërshtohet. Ky është interesi i përgjithshëm, interesi i publikut. Ka qenë fantastik dhe i tmerrshëm rehabilitimi që është bërë Nikoliçit dhe Dashiqit dhe Vučićit dhe Volinit, të gjithë këtyre njerëzve të Miloševićit të Šešelit, nga njëra anë kryeministri Thoqi dhe nga ana tjetër nga baronesha Ashton. Të dy këta, për cilin natyrisht duhet ta fajsoj më shumë Thoqin, se baronesha Ashton në fundit nga regjimi i Miloševićit nuk janë vrarë evropianët, por shqiptarët. I cili ja fali Serbis pa na kërku falje ajo. Është e patolerueshme që për më pak se një vit të bëhet një këso rehabilitimi i tmerrshëm dhe fantastik. Askush prej nesh nuk do të besonte para një viti që Dačići, Nikoliçi do të jenë të pranueshëm në secilin kryeqytet evropian, duke ju falendëruar këtij dialogu. Përveç kësaj, Serbia po i afrohet Brukselit, veriu po i afrohet Serbisë, e në Kosovë vazhdojnë të flasin për liberalizim të vizave. Neve na premtohet që do të mund të shkojmë në Bashkimin Evropian si individ, ndërka që Serbia tashmë po bën hapa si shtet. Pas gjitha atyre krimeve që i ka kryer. 12.000 shqiptarë janë vrarë në luftën e fundit. Nëse një polic, ushtar ose paramilitar serb i ka vrarë 4 shqiptarë në luftën e fundit, kjo i bie që janë 3.000 vrasës sërik,
vetëm të luftës në Kosovë që shëtisin të lirë në Serbi. Numri i tyre që janë në burg është në rastin më të mirë dyshifror. Shumë i vogël. Kjo është e vërtetë. Dhe tash kjo Serbi po rehabilitohet në Bashkimin Evropian, me që rast po përdoret si instrument rehabilitimi qeveria e Kosovës, që po i normalizon marrëdhëniet me Dačićin në emër të Kosovës. Dhe zyrtarët të qeverisë, ndërkohë që janë pyetur për këtë çështje këto ditë, zoti Kurti, kanë thënë se Kosova nuk ka gjatë çka të hup edhe po të mos nënshkruaj kjo marrëveshje, duke aluduar se ky proces nuk po ka kundërvlerë konkrete për Kosovën, pozitive të dobishme, qoftë në integrim evropian dhe çështje të tjera. Kosova nuk ka se çka të humb. Ku e kemi dëgjuar dikon këtë? Po. Në vitin 1989, kur na hoqën autonominë, thoshin Kosova nuk humb asgjë me ndryshimin kushtetues. Mos e harroni. Sa herë na thonë se si s'humbim asgjë e bëhen ndryshime, duan të na relaksojnë. Dhe sa më shumë që fiton Serbia, ajo ankohet më shumë. Prandaj këtyre gjeprave nuk duhet t'i besojmë. Lexoni tekstet, po. Shikoni ecurinë e dialogut drejtaneshëm, shikoni kontekstin dhe premisat e tij dhe do ta kuptoni se parashikimi i rezultatit është bukur i kollajshëm. Çështja është që as pas këtyre koncesioneve Serbia s'po na pranon neve. Ta zëm. Realisht apretni që na një Serbia si shtet zoti Kurti. Serbia do të njohë Kosovën pak para se të hyjë në Bashkimin Evropian në mënyrë që sërish jemi të pabarabartë. Ukshin Hoti e ka shkruar në mënyrë brillante çështjen e pabarazisë midis Kosovës dhe Serbisë si kusht i qëndrimit të Serbisë ndaj Kosovës. Ai thotë që Serbia në fundit edhe mund ta imagjinojë pavarësinë e lirinë e shqiptarëve, por jo dhe barazin me ta. S'mund ta imagjinojë që edhe Serbia dhe Kosova të jenë barabarta si republika ose si shtetet pavarura. Tash kur do të jetë Serbia para portës së Bashkimit Evropian, në mënyrë që të na kushtëzoj prej lart dhe sërish të jemi të barabartë, ajo do të mund të na pranojë neve. Çështja është se Serbia ka pranuar Bosnën. Por nëpërmjet me kurzin që aty është Republika Srpske. Dakord, domethënë, njëjtin model janë duke ndjekur edhe tash. Po e fitojnë asociacionin e komunave me shumicë serbe, po fitojnë fondin kompetenca ekzekutive, ende në vendim, ndërkohë po i referon çka kanë thënë. Ata një herë marrin formë e më pas përmbajtje, e më pas formë, e më pas përmbajtje. Këtë ka shpjeguar në Kuvendin e Kosovës Visari Meri. Domethënë, ata po e duan formën e asociacionit komunave me shumicë serbe, e më pas do ta mbushin vetëm me përmbajtje. Dhe gjuha është dy kuptimshme, me çrast interpretimi është çështja e atij që është më i fortë. Në këtë rast kjo është Serbia. Me vetë faktin që këtë po e bën marrëveshje me Dačićin, për çfarë do ndryshimi duhet ta pyesësh sërish Dačićin. Kjo është arsyeja pse ne duhet ta kundërshtojmë këtë dhe sot që kishim një mbledhje, u vërtetua që për çështjen e ulseve të rezervuara po e presin 2 prillin. Do të dalë çështja e reformës së vetë zëvendëskryeministri i parë Pacolli, vetë zëvendëskryeministri i parë Pacolli sot deklaroi që do të ketë ndryshime në legjislacionin e Kosovës si rezultat i këtij dialogu. Pra, po e pranojnë që normalizimi marrëdhënieve Kosovë-Serbi po e ndryshon Kosovën për brenda e jo Serbi. Ka pasur, si me thonë, debat madh e kritik edhe në Serbi, zoti Kurti, debat kritik dhe vërejtje të shumta në adresë të kryeministit të Serbisë, pse po paralemron, si me thonë, koncesione në dobi të Kosovës, të i referomi edhe ambientit politik në Serbi. Çfarë mesazhe vë? Ju e dini që ato kushtet që unë i përmenda në fillim, 5 kushtet kapitale, nuk janë as tema. Rrjedhimisht Serbia s'ka çka huptu, jo Kosova. Gjithçka është çështje e brendshme e Kosovës. Serbia fiton koncesione, në fundit edhe mund të ketë marrëveshje kësaj radhe. Mirëpo, herdo kur që do të vazhdohet dialogu, do të ketë mbindërtim te këto koncesionet. Këto koncesione do të jenë aty. Pakoja ahtisarit, edhe pse nuk e pranoi Serbia, u zbatua një anshëm nga Kosova. Pra, Serbia fiton koncesione, nuk e nënshkruan marrëveshjen në fund, nuk ta njeh pavarësinë dhe mandej vazhdon në raunde të reja, në dialog të ri, që të fitoj koncesione të reja. Kjo është mënyrë e gabueshme e marrëdhënieve me Serbinë që tashmë janë asimetrike dhe rrjedhimisht përkthehen në asimetri për brenda Kosovës. Ka qenë një paralemrim interesant i zotit Dačić, mos t'i referohem shumë për të, si me thonë, për të
kompenzuar ose shpenzuar këtë minutazh në këtë intervistë, por ka qenë një citat i tij kështu: jemi të gatshëm ta njohim sovranitetin e Kosovës sipas rezolutës 1244. Si e lexoni këtë qendrim, këtë kurs të tij politik, përkatësisht të qeverisë së Serbisë? Ta keni parasysh se ky Vučići në Serbi po bëhet si Koštunica. Dačići po shtire si Tadeqiri para Bashkimit Evropian. Këto janë lojra që të jenë ca më optimist shqiptarët, sepse ky optimizëm është demobilizues. Besoj që duhet të shikojmë dokumentet e tyre zyrtare në mënyrë që të kuptojmë qëndrimet e tyre. Dhe përvoja e historia na flet shumë më shumë se sa një deklaratë më e re e Dačićit. Shikojeni platformën e Serbisë, shikojeni kushtetutën e saj, kujtojani vetës historinë kriminale të Serbisë në Kosovë dhe nuk keni pse bazoheni në deklaratën më tretë. Po referon për shkak se janë aktor të procesit. Nuk kemi nevojë të vetë injektojmë optimizëm demobilizues i cili është i rrallë. Po injektojmë optimizëm, absolut, po i referon me pyetje zoti Kurti. Cila është rruga për me ndërtu paqen Kosovë-Serbi, zoti Kurti? Nëse jem të përcaktuar, jem në rrethona paqe tani, jo në rrethona lufteje. Cila është rruga për të ndërtuar këtë paqe? Mungesa e luftës dhe luftimeve nuk është paqe me njëherë. Nuk kupton paqe. Fakti që s'kemi luftë do të thotë që kemi paqe. Është e vërtetë që ne s'kemi marrëveshje të paqes me Serbinë. Për ta bërë këtë gjë, Serbia duhet të ndryshojë politikisht karshi Kosovës. Pra, Serbia duhet të ndryshojë. Jo ne. Ne duhet t'ja shtojmë trysninë Serbisë duke kushtëzuar atë. Aq më tepër që aktualisht e kemi situatën ideale që Serbia varet nga Kosova për integrimet evroatlantike. Do me thënë, në integrimet e saj, qoftë në NATO, qoftë në Bashkimin Evropian, Serbisë vazhdimisht do të nevojitet Kosova. Ajo e fitoi statusin e vendit kandidat, sepse Kosova nuk e shfrytëzoi varësinë e Serbisë në Kosovë. Tash ne rrezikojmë që Serbia ta fitojë datën e fillimit të negociatave për antarësinë në BE, për shkak se Kosova vazhdon të mos e kushtëzojë atë. Pra, varësia e Serbisë nga Kosova duhet të shfrytëzohet. A është një aranzhman ndërkombëtar më i madh se sa dy vendet Kosovë-Serbia? Është një projekt më i madh se sa përfshirja dy vendeve, zoti Kurti? Faktorët ndërkombëtar shikojnë gjendjen në terren dhe i bëjnë politikat e tyre. I kanë interesat e tyre, por ata e bëjnë edhe analizën. Nëse shohin që në Kosovë ka pak rezistencë, normalisht që mandej interesat e tyre i dizajnojnë duke përfillur më shumë qëndrimet e Serbisë. Si u krijua veriu i Kosovës si problem në gjykimin tuaj? Po ishte një kombinim i rolit të KFOR-it francez atje me mungesën e vigjilencës së UÇK-se, e cila në vend se të përqendrohet në veri të Mitrovicës dhe në veri të Kosovës, më shumë u përqendrua në jug të Mitrovicës e në Prishtinë. Dhe kjo mungesë e vigjilencës duhet studiuar më tej, a ka pasur diçka me para mendim në këtë aspekt, sepse siç kanë deklaruar disa komandantë të UÇK-s, ka pasur disa urdhra të çuditshëm që 2 kilometra prej asfaltit për Zveçan të mos ecin më tutje trupat e UÇK-s. Në anën tjetër, Bernard Kouchner në librin e tij Luftëtarët e Paqes e bën përgjegjës generalin francez për autonominë e serbëve në veri. Dhe gjithashtu, natyrisht, fajin kryesor e ka Serbia, e cila me strukturat e saj e kishte plan ndarjen e Mitrovicës, ashtu që pat krijuar më herët Zveçanin si komunë për të ndarë Trepçën. Mos harroni, fati i Mitrovicës dhe fati i Trepçën janë në njëjta gjë. Fati i Trepçës edhe i veriut edhe fati i Kosovës sërish janë në njëjta gjë. Për shkak se pa liçenin e ujmanit nuk mund të kemi as një ditë energji elektrike në Kosovë, ndërkaq pa Trepçën ne humbim shansin për zhvillim. Trepça dhe liçeni i ujmanit nuk kanë zavendësim. Në jetë, në politik, mund të gjesh zavendësim për një gjë me një gjë tjetër. Po flet me një gjuhë me dyshë sikur i kemi humbur, zoti Kurti, tani nuk kemi dobi praktike konkrete për tyne, po ndoshta të ardhmen edhe mund të kemi. Pikërisht pse nuk e kemi humbur, unë po e tërheq vërejtjen, sepse mund t'i humbim me procesin aktual të dialogut me Serbinë. Ne kemi energji elektrike, për shkak se ujmani nuk e kemi të bllokuar. Mirë po, nëse vazhdojmë me këtë asociacion e komunave me shumicë serbe, që edhe Graçanisën e Parteshin ja dhon veriut,
se s'po i bashkohet veriu Graçanisës për Graçanisa veriut. Dhe me gjykatën e apelit të cila është thënë se do të vendoset edhe ajo në veri. Ajo është kërkesë, të shohim a do të lëshoj pa qeveria e Kosovës, por janë bërë hapa në drejtim. Zoti Kurti, jemi në këtë flim po diskutojmë edhe për reformën zgjedhore, me qenë se ka paralemrime, siç e thatë edhe ju, se do të hapet një diskutim me shqetësime për të hapur një etikova dhe pa konatizarit, e cila u konfirmu se është përmbushur, me mundësinë që të krijohen vende të reja të rezervuara për serbët në veri. Çfarë drejtimi merr procesi? Sot aty edhe kryeministri edhe zëvendësi i tij Petrović e kishin të njëjtin qëndrim që të vazhdohen këto ulse të rezervuara. Mirë po, kishte një lloj dakordimi të çuditshëm që megjithatë duhet ta presin 2 prillin. Pra duhet ta presin dashiqin duhet ta presin. Pra kryeministri Thaçi për ta konfirmuar qëndrimin e tij për ulset e rezervuara, një farë mënyre tha se duhet ta presim 2 prillin. Kishte edhe të tjerë që u dakorduan me të. Pra këta edhe për me ndërtu qëndrim të institucioneve ose subjekteve që i drejtojnë, e presin dashiqin në Bruksel. Kjo kallëzën që në vend se shfrytëzohet varësia e Serbis prej Kosovës, por rritet varësia e politikanëve të Kosovës prej Serbis. A do të ndodhë? A shini mundësi reale se do ndodhë apo jo ky proces? Nëse ja lëm kësaj qeverie, atëherë unë nuk jam as pak optimist që këta do të mund të rezistojnë. Në fakt, rezistenca e kryeministrit ton bëhet vetëm në 2 rrafshe as pak demokratike qytetare. E para është që ta stërzgjas procesin e dialogut, sepse përmes tij fiton imunitet ndaj EULEX-it, bëhet i përdorshëm për baroneshën Ashton, dhe tjetra është që jemi mësuar tashmë me jote buta të kryeministrit në mënyrë që ta rris presionin mbi veten e tij, ashtu që në fund të thot po dhe të duket që bëri rezistencë, por trysnia ishte tepër e madhe. Zoti Kurti, jemi në fazën e ndryshimeve kushtetuese dhe zgjedhore, një proces që ende nuk po shohim se ka përfundim. Kem pasur paralemrime se ekziston një pajtim për një zonë zgjedhore, një përpjekje që ka gatishmëri politike për lista të hapura e çështje tjera. Ku në fakt janë problemet reale, pse s'po përmbyllet ky proces? Spari procesi ka nisur mbrapsht me atë marrëveshjen e 6 prillit vitit 2011, Thaçi Pacolli Mustafa, me çrast qëllimi ka qenë që të nxjerrët presidenti nga zarfi, ndërkaq produkte anësore janë reforma zgjedhore dhe ajo kushtetuese. Nuk ndalet vjedhja industriale, siç u quajt, e votave, duke konsideruar që ligji ka qenë i gabueshëm, por duke ndarë drejtësi për keqbërësit që masivisht e organizuan shkeljen e ligjit. Ne në shtator vitit 2011 e kemi bërë publik qëndrimin ton për një zonë zgjedhore që ta luftojmë krahinarizmin e lokalizmin dhe të jenë listat e hapura me kuota gjinore dhe gjithashtu të jetë rrumbullaksimi i 5 personave siç ka qenë deri më tani. Një temë shumë e rëndësishme ku nuk ka dakordim është përbërja e KQZ-s. Ne jemi që 50% jeti përbërë nga opozita, 50% nga opozita. E jo siç është aktualisht, ku 70% e ka opozita, 30% opozita. Gjithashtu, ne mendojmë që administrimi i procesit është çështja, e jo ndryshimi i ligjit zgjedhor si të tillë. Pra, kemi nevojë që të themelojmë dispozita të qarta ligjore për sankcionimin e atyre që do të jenë të papërgjegjshëm ose shkelës të ligjit. Në anën tjetër, me dispozita ligjore ta mbrojmë votën, flet votimin, pra materialin e ndjeshëm, kutit, transportin e kutive e kështu me radhë. Dhe gjithashtu, menaxhuesit e qendrave të votimit të përzgjidhen me konkurs, e jo të jenë drejtorët e shkollave, të cilët i ka instaluar qeveria ose shiku. Për cilat çështje jeni dakorduar tani, cilat janë çështjet e mëdha për cilat do të pajtoni, për cilat mund edhe të keni kompromis?
Shikoni, ata po pajtohen me lëvizjen vetëvendosje që t'jetë një zonë zgjedhore, siç kemi thënë, e cila nuk është në marrëveshjen Pacoli Thaçi Mustafa, ata po pajtohen që t'jenë listat e hapura me lëvizjen vetëvendosje sërish. Sepse ne duam të bëjmë të qartë. Kanë zotruar një pikpamje në fillim që të jenë të mbyllura, zoti Kurti. Shikoni, unë marr pjesë edhe në këto takimet e mbyllura, ku jam më i njoftuar se ju, dhe qëndrimin e qartë, sikur lëvizja vetëvendosje për listat të hapura nuk e ka asnjë tjetër. Jo, po them, kam zotruar një ide këtyre partive politike që po ja them se idetë e këtyre partive politike unë i di shumë mirë. Po. Pra, ata thonë si të dënin, ndashit të mbyllura, ndashit të hapura. Po t'ju lihej këtyre qeveritarëve, të cilët drejtojnë edhe parti politike se janë disa të tillë, këta më shumë do të kishin qejf të mbyllin lista. Mirë po e din që dalin shumë keq në opinionin publik, andaj edhe thonë se duhet të jenë të hapura. Pra, këta thonë listat të hapura kur janë dyert e hapura për mediat. Kur janë dyert e mbyllura për mediat, janë bukur afër listave të mbyllura. Me qenë se jemi në një vit zgjedhor, na ndajnë në momente të gjata nga kjo periudhë zgjedhjeve lokale, zoti Kurti, por që po bëni praktikisht, si me thonë, si lëvizje, si subjekt politik, për të bërë edhe me shumë, ose për të përqafuar edhe me shumë ndikimin e publikut në Kosovë? Tash jemi duke afirmuar alternativën tonë qeverisë për një shtet zhvillimor, që thotë se zhvillimi ekonomik është i qëndrueshëm vetëm kur bazohet në prodhim, edhe financat, tregtia dhe shërbimet janë degë të rëndësishme të ekonomisë, por jo sikur se prodhimi. Duhet të kemi një strategji zhvillimore afat mesme dhe afat gjate për t'i promovuar eksportet e për t'i zëvendësuar importet. Dhe duhet që bankat t'i vlerësojmë në bazë të financimit zhvillimit ekonomik e jo në bazë të profitit vetjak financiar. Gjithashtu ne, njëherë kur do t'jemi në qeveri, do t'a zbatojmë këtë alternativë dhe kjo do të thotë që zhvillimi ekonomik vjen prej brenda e ndihmohet prej jashtë, pra është projekt optimist i vetbesimit dhe jo projekti neoliberal aktual, ku thuhet se shpëtimi na vjen prej investimeve të huaja, ndërkohë që as mërgata jonë nuk investon në Kosovë për shkak të korrupsionit dhe kushteve të pafavorshme. Duhet të koncentrohemi te agroindustria, te industria minerare dhe energjetike, duhet ta lidhim ekonominë me arsimin, sepse aktualisht ky nuk është rasti, dhe gjithashtu duhet të kemi atë që do ta bëjmë ne, bankë zhvillimore, agrobank e kështu me radhë, sepse është shumë e pandershme që bujqit tonë ta paguajnë naftën njësoj për traktorët e tyre, sikurse nga buxheti i qeverisë që paguhen xhipat e ministrave. TVSH-ja të jetë zero për bukë, vaj, sheqer, miell, krip dhe libra, dhe të kemi tatim progresiv në bazë të alternativës tonë qeverisë, kjo do të thotë se 0% tatim të ardhura për ata që e kanë pagën deri në 170 euro, pra deri te prej pagës minimale. Mandej 5%, 10%, 20% dhe 30% për 3 fishin, 5 fishin, 10 fishin e pagës minimale. Ata që i kanë pagat mbi 1.700 euro, du të paguajnë 30% atë. Në Francë është 75%. Pra, alternativa jo në qeverisë, është alternativ jo vetëm ndaj kësaj qeverie, po ndaj gjitha qeverive të pas luftës. Dhe në këtë aspekt, besoj që ne prim, jemi avangard në kuptimin konceptual e politik të fjalës. Ka jeni përcaktuar për kandidatët zoti Kurti për kryetar komunash, po them edhe njerë jemi ende larg nga i proces, por a keni orientime të qarta të sakta kush është lista vetëvendosjes për kryetar komunash? Unë nuk përcaktohem për kryetarët e komunave të cilët do të jenë paraprakisht kandidat të lëvizjes vetëvendosje. Po. Propozimet vinë nga pikat e vetëvendosjes. A keni propozim për Prishtinën, zoti Kurti? Jo, propozimet vinë nga pikat e vetëvendosjes. Shikoni, po, vetëm duhet të mësoni që kjo nuk është politik që unë si kryetar i lëvizjes vetëvendosje të bëj propozim për kandidat për kryetar Prishtinës. Kjo logjik nuk është demokratik. Prishtina është interes specifik i veçantë i madh. Po, demokracia është po ashtu interes. Domethënë, ne duam
që prej pika e vendosjes të na vijnë propozimet, ti shqyrtojmë ato, ti diskutojmë hapur në Këshillin e Qendrës dhe asesoj do ta kemi njeriu i cili kandidat. A keni propozime nga pikat? Ky proces ka filluar, kur të përfundon do ta marrim vesh gjithë. A keni emra konkret, zoti Kurti? Jo. Unë nuk kam emra konkret, se s'mund të kem. Mbas statutit unë nuk mund të kem. Nuk mund të them ky është kandidati. Shumë formalisht unë po kërkoj lajm zoti Kurti. Po flas shumë substancialisht. Në kuptimin më demokratik të fjalës. Unë nuk e propozoj kandidatin për Prishtinë. Po kryetar. Statuti më ndalon mua këtë gjë. Janë pikat e vetëvendosjes që s'pari sjellin propozimet, diskutohet në Këshill të Qendrës dhe mandej vendosen. A do të jetë oponent serioz kandidati për kryetar të Prishtinës për të fituar? Padyshim, sepse do të jetë njeriu që aktivistët e kanë vendosur që është më i zellshëm, më i mençuri, më i dijshëm, më i guximshëm. Çfarë pritje reale keni për Prishtinën, zoti Kurti? Ne synojmë të fitojmë, por jemi njerëz të vullnetit, jo të parashikimeve. Kurti, si qëndrojnë raportet tuaja me, si me thonë, me oponentit tuaj politik, me kryetarët e partive të tjera, të nismi me zotin Taqin, si u ba që thuj se asnjëherë nuk keni pasur raport miqësor së paku në përshtypjen tonë, si gazetare kështu me radhë? Ne jemi kundërshtar politik. Çka ka ndiku? Ne jemi kundërshtar politik. E qartë. Dhe kjo çështje e një debati të ti me mua mund të organizohet shumë lehtë, ja mund ta merr një përsi për këtë gjë. Me shefe marrë iniciativën. Sepse zëvend si ti Kuqi në një emision televiziv pa të thënë që ku do takohemi, bisedojmë me lëvizjen vetëvendosi, me kryetarin e saj dhe më bëri ftesë për takim me kryeministrin. Unë ju përgjigja, thash le ta bëjmë live në një televizion. Unë jam i hapur. Po, le ta zgjedhin ata televizionin. S'ka problem me mua. Le ta zgjedhin ata moderatorin, sërish s'ka problem. Edhe a dim pse po e them këtë. Po pse po insiston? A dim pse po e them këtë? Sepse me detaje zoti Kurti, ta zgjedhin moderatorin. U fol për raportin, po për ata është shumë e rëndësishme kjo gjë, prandaj po e përmend, për mua nuk është rëndësishme. Domethënë, po e them këtë gjë sepse ju e keni parë në Kuvendin e Kosovës, çfarë shpifjesh janë bërë nga kryeministri për mua. Shihet që e ka një mlef të papërmbajtur karshimeje dhe flet për gjëra që nuk i takojnë Kuvendit Kosovës dhe asaj sale plenare aty. Prandaj, meqense është kaq shumë i mbushur me mlef kundër meje dhe pas ka kaq shumë për të thënë edhe për të kaluarën e për të tashmen e për të ardhmen, edhe për personin në fjalë për politikën, atëherë le ta bëjmë debatin televiziv. Kur keni pi kafe për herë të fundit me zotin Taqi? Unë pi kafe me shokët e miqtë e mi, jo me kundërshtar politik. Ta keni parasysh. Unë nuk pi kafe të zorit. Kafja është për qef, apo jo? Dhe kjo është arsyeja pse unë ftova në debat televiziv pasi që më ftuan në takim. Si që në raportet tua me zotin Haradinaj, kohëve të fundit patët një përpjekje, si me thonë, për të gjetur gjuhën e përbashkët opozitare me zotin Mustafa, me zotin Haradinaj, por ju edhe publikisht ta që keni dallime. Ne po përpiqemi ta krijojmë një blok apo një front opozitar, sepse votën opozitare të qytetarët e kemi. Votën parlamentare të asaj që nominalisht është opozitë e kemi, por mocioni mosbesimit ndaj qeverisë nuk po ndodh. Tham që ti shfrytëzoj komisionit hetimore parlamentare, ti bëjmë disa sosh për çfarë na duhen 40 minuta. Ti bëjmë seancët e jashtëzakonshme dhe për çështje të rëndësishme urgjente dhe kësaj të shkojmë drejt ditës kur do të kushtëzojmë, kur do të imponojmë zgjedhje të parakoshme. Një ditë më pak me këtë qeveri është një ditë më shumë për Kosovën. Dhe takimit që e kam pasur me zotrin Ramesh Haradinaj është takim pasi që ai nuk u bë kryeministër, dhe unë jam gëzuar shumë që nuk është bërë kryeministër, sepse mendoj që asisoj nuk do të kishim projekte e procese më të mira për Kosovën, sepse kjo qeveri bashkë me Shikun e ka kolonizuar komplet shtetin e Kosovës si institucione dhe si ndërmarrje publike, andaj do të kishte të pamundur të bënte çfarë do aktiviteti pozitiv aty. Rrjedhimisht u përpoqa që ti diskutojmë gjëra të shtuara. Pam se kemi pikpamje shumë të ndryshme, perceptime madje të ndryshme përveç se qëndrimeve e ideve për zgjidhje, por e përbashkëta jonë
është kundërshtimi i qeverisë, ndonse jo në cilësinë në sasinë e njëjtë. Pra, unë u përpoqa bashkë me Shpendin, Aidën dhe Visarin, që të ndikojmë tek AK-ja, që ajo të ribëhet opozit, së paku në nivelin e vitit 2011, kur kishim bashkëpunim e komunikim shumë të mirë. Gjithashtu edhe me LDK-n, mendojmë që mund të bashkërendohemi në Kuvendin e Kosovës, për rrëzimin e kësaj qeverie, dhe besoj se ka shpërputhje midis përmasës së LDK-s dhe aktivitetit të saj opozitare. LDK-ja i ka mundësit shumë të mëdha. Është një natë politik këtë relacion me censur jo, jeni ndërkohë partia, po them sipas numrave tanishëm në Kuvend, partia e tretë, zoti Kurti, dhe në të njëjtën kohë jeni zoni pa diskutim më opozitar në Kuvend. A shini rast konkret për bashkëpunim, në cilat pika dhe ju do të bëni kompromis, zoti Kurti? Ne kemi një nivel të bashkërendimit, në Kuvendin e Kosovës. Mirë, po ne jemi të interesuar që ky nivel të ngritet cilësisht, dhe këtu s'po kemi sukses. Për ta mbajtur këtë nivel të bashkërendimit, ku Visar Ymeri, Ardian Gjini dhe Ismet Beqiri takohen nga pak dhe koordinohen për hapët e më të tjeshëm, këtë e kemi, por ky është niveli bashkëpunimit sipas rastit. Jo, për kërkoni mbështetje opozitare për mërzu qeverinë. Ne kërkojmë bashkëndim strategjik, dhe këtu s'po kemi ende sukses. Dhe jo për fajin tonë, ne nuk mbajmë natë. Ne kemi shkuar të këto subjekte, kemi kërkuar të takohemi në zyrët e tyre. Po. Janë të mirë se ardha të vinë edhe tek ne. Mirë, po duhet ta bëjmë opozitën. Dhe bërje opozitës dhe emërtimi opozitë nuk janë e njëjta gjë. A ka ndaj med vetëvendosja, zoti Kurti? Sigurisht që ka të meta, sigurisht që kemi bërë gabimin të kaluar, sigurisht që bëjmë në gabim edhe sot, por e kemi qëllimin e mirë, dhe e kemi programin e drejtë, dhe e kemi konceptin demokratik. Dhe kjo është garancioni i fitores tonë, të cilin qeveria dhe shërbimi i saj dezinformativ, po na e vënoj. Mirë, po jo më shumë se kaq. Mos e harroni një gjë. Qeveria, qeveritarët dhe ky shërbimi dezinformativ i Kosovës, këta në historinë e Kosovës do t'jenë si fusnot që ja kanë vënuar fitoren vetëvendosës. Zoti Kurti, cilin prej liderëve do ta zgjedhë për partneritet konkret politik apo për koalicion? Zotin Haradinaj apo zotin Mustafa? Përkatësisht LDK-n apo AK-n? Nuk mund të flas tash për koalicione kur nuk po mund ta krijojmë asnjë blok opozitar. Ne duhet bëjmë hapa bashk në kuadër të bashkërendimit strategjik opozitar, që t'i besojmë njëri tjetrit dhe mandej ta shohim edhe përputhjen programore. Po, është tepër herët dhe tepër pak është bërë që të mund të flasim për një të ardhme e cila nuk është e afërt. Cila pikë ju dallon më shumë? Apo çështje ju dallon më shumë? Ju keni programin statut në lëvizjes për bashkim kombëtar, dhe cilat e edhe çështje tjera që, si me thonë, ju dallojnë ose për cilin këtë rrugtim me ngërç për parafrim? Modeli jonë i shtetit zhvillimor në njërin anë, kundërshtimi i dialogut për çështjet brendshme të Kosovës e pa kushte për Serbinë në anën tjetër, dhe sigurisht çështja e bashkimit kombëtar na dallojnë. Gjithashtu, ne jemi një subjekt që s'kemi qenë asnjëherë në qeveri, asnjëherë në qeverisje, dhe kësaj pastërtia është në anën tonë. Ka deputet edhe zyrtar të pastër edhe në LDK edhe në AK. Por ka edhe aso të cilët nuk mund t'ju them se u azabesën. Këto janë çështje për më vonë, por njëherë duhet ta kemi bllokun opozitar që bën hapa bashk në sfidimin, kontestimin dhe përfundimisht rrëzimin e kësaj qeverie. Gjithashtu, programi jonë, alternativa jonë qeverisë, është e tillë që vë fokus në prodhimin vendës. Në qeverisë e pas luftës nuk e kemi parë këtë gjë. Aq shumë janë duke na sulmuar qeveritarët në çdo hap, sa që krijohet përshtypja që lëvizja e vendosje në fakt shumë kollaj mund të fitojë. Sepse po ta kishin të vështirë fitore, nuk do të na sulmonin kaq shumë. Në anën tjetër, është interesante qysh në vitin 2010, pothuajse në çdo tubim që kam pasur me qytetar, unë jam ndeshur
me njerëz të cilët më kanë thënë, edhe ju kur do të shkoni në institucione, do të keni truproja, do të hypni në xhipa, do të bëni biznese, do të pasuroheni, do të korruptoheni, do të braktisni fjalët për bashkim kombëtare për kundërshtim të Serbisë dhe dialogut me të. Asnjëra prej këtyre nuk ka ndodhur. Besoj që me shumë durim dhe me punë të palodhshme e kemi bindur edhe skeptikun më të madh në Kosovë, jo dashakeq, skeptikun më të madh se droja se lëvizjeve të vendosje do të devijoj ose ndalet është e parësyshme. Zoti Kurti, një çështje tjetër që ka të bëjë me shqetësimin e madh të këtij vendi është fusha e rendit dhe e ligjit në Kosovë. Kemi ftuar edhe EULEX-in, emisionin i cili ka përgjegjësi edhe ekzekutive përteja asaj që ka mandat edhe këshillën, ka përgjegjësi edhe ekzekutive. Por institucionet e Kosovë, veçmas gjykatat dhe prokurorit, janë në thumë të kritika për pa aftësi ose ndikim politik në ushtrimin e përgjegjësive të tyre. Ku sakt është Kosova në gjykimin tuaj me këtë fushë? Sundimi i ligjit në Kosovë ndodhet mes 3 zjarreve. Zjarri i parë është stabiliteti politik afatshkurtër, që është paradigmë e Bashkimit Evropian dhe faktorëve ndërkombëtar, përfshirë këto dhe ULEX-in. Dosjet përdoren për disiplinin politik, jo për drejtësi e për të drejtët e qytetarëve. Në anën tjetër e kemi zjarrin që quhet privatizim. Edhe privatizimi po zbatohet për ta luftuar korrupsionin, siç po thonë qeveritarët, edhe sundimi i ligjit duhet ta luftojë korrupsionin. Mirë, po përderisa privatizimi është ilegal, e për bindjen time edhe kriminal sepse zbatohet pa ligj. Ilegal privatizimi? Sepse s'ka ligj mbi privatizimin. Sundimi i ligjit janë përgjithsisht ligjet e mira, por që nuk zbatohen. Në këtë garë midis privatizimit dhe sundimit të ligjit për luftimin e korrupsionit, po fiton privatizimi, sepse kjo është garë jo fer. Dhe zjarri i tretë është vetë qeveria dhe shiku. Pra, ky është trekëndshi i Bermudeve ku po fundoset sundimi i ligjit në Kosovë. Mendoj që nuk ka sundim të ligjit pa e rikonceptuar atë si shtetës së drejtës që jep prioritet drejtësisë e demokracisë e jo stabilitet afatshkurtër politik, që pastron shtetin dhe institucionet e tij e mekanizmat e tij nga agjenturat e partisë në pushtet dhe që e sposton privatizimin duke ndërprerë dhe duke rishqyrtuar e korrigjuar ku janë bërë shkelje të ligjit e shkelje të drejtave të njerëzit. Mekanizmat e shtetit i kemi të korruptuar. Prandaj nuk mund ta luftojmë korrupsionin. Kemi nevojë ta ridimensionojmë shtetëndërtimin dhe politikën shtetërore. Ju referove privatizimit si një proces shumë i diskutueshëm viteve të fundit, zoti Kurti, edhe me këtë pyetje do ta mbyllim këtë intervistë me shumë senior. Pikërisht mbi këtë çështje edhe ambasadori amerikan Tracy Jacobson ka drejtuar, si më thon, një qendrim publik në një televizion rival në treg, duke thënë se nuk mund të vendos raporte normale me lëvizjen vetë vendosjes, shka s'ka qenë paralemrime ose letra, siç ka thënë që kanë drejtuar në adresë të kompanisë, ka është edhe pjesë e zonja Albright. Cila është e vërteta, zoti Kurti, megjithëse për këtë çështje po them jeni deklaruar edhe para disa ditësh. Ne jemi të hapur për takime dhe letrat që thuhet se unë kam dërguar zonjës Albright nuk ekziston. Përkundër, unë kam librin e zonjës Albright me përkushtimin e saj. Po. Aty shkruan për liderët e së ardhmës, është një përkushtim personal. Por mos harroni një gjë, se alternativa qeverisë së vetëvendosjes është më afër me presidentin Obama se sa qëndrimet e ambasadës amerikane në Prishtinë prej zonjës Kajdanov, pastaj ambasadori Dell e ambasadori Mësat. Edhe ambasadori Dell, edhe ambasadori Kajdanov, që besa edhe kjo që është sot, po deklarohen për privatizimin e PTK-s. Kemi shumë zyrtare diplomat ndërkombëtar, edhe evropian, që po deklarohen për privatizimin e PTK-s. Fondi monetar ndërkombëtar erdhi këtu na tha, duhet ta shitni PTK-n për të bërë autostradë për shkop. Unë ju inkurajoj gjithë këta diplomat perëndimor, të cilët po na thonë ta shesim PTK-n. Edhe asetet tjera strategjike të rregullt. Që ta bëjmë privatizimin e tyre, le ta formojnë këta diplomat një parti politike dhe le të garojnë zgjedhje. Sepse çështja e privatizimit PTK-s do të jetë çështje e fushatës.
është çështja e orientimeve politike dhe ideologjike. Le ta formojnë një parti politike dhe le të garojnë në zgjedhjet tashme. Nëse nuk kanë në shtetësi të Kosovës, Ministria e Bajram Recepit brenda natës janë bën pasaportat, edhe biometrike bile, brenda natës, edhe do të mund ta kenë në shtetësinë e Kosovës që të garojnë në zgjedhjet tashme. A është ky një qëllim normal politik me qëton këtu në zotin? Ne jemi për partneritet, për aleanca. Por unë servil nuk i bëhem asë njëherë askujt. Nuk është faji im nëse ata s'duan të takohen. Por unë kam takime me gjithë ambasadorët e tjerë. E para. E dyta, ta keni parasysh se letra që ja kemi dërguar si aktivistëve të vendosjes, korporatave që duan të marrin pjesë në privatizim këtu, është një letër e tillë e cila praktikisht ju thot kështu: e kemi një qeveri të dehur, që është e varur nga bigjozi, dhe gjërat e shtëpisë po i shet shumë lirë, dhe mandej ne duhet të dalim në pazar që t'i blejmë shumë shtrejt. Aman mos na keq përdorni këtë qeveri të dehur e të varur nga bigjozi që të na i blejnë gjërat e shtëpisë. Është tamam sikur kur një familje ka një antar, po nuk e lexohet te Kurti për tyre këtë çfarë. E këtill ka qenë letra jonë. Është letër shumë e sinqertë, të cilën unë vetë nuk e kam shkruar, e nuk e kam nënshkruar, edhe pse pajtohem plotësisht, sepse kam qëndruar në një vizitë jashtë vendit. Po. Rastisht nuk e kam nënshkruar. Por kjo ka qenë letra jonë. Edhe kjo letër është gjëja më normale dhe më racionale që është bërë në Kosovë kur na kërcënonte privatizimi i PTK-s, që tash po dështon. Cilat janë tre pyetja fundit, cilat janë tre veprime strategjike zoti Kurti që do të nikoni në ndryshimin e fotografisë politike në Kosovë? Në njërën anë, ndërprerja e dialogut me Serbinë dhe kushtëzimi i saj. Në anën tjetër, joaj vizioni Bansko, që e ka parim privatizimin dhe nuk ka projekt zhvillimin, dhe mbi të gjitha ka nevojë për një ringjallje të shoqërisë, të popullit, qytetarëve e të kombit tonë. Vetëm qytetarët aktiv dhe shoqëria e gjallë, e cila reagon ndaj padrejtisë më të vogël, është garancion i qeverisë së ndershme, e cila do ta ketë edhe ndërgjegjen e pastër edhe duart e pastra. Kurti, faleminderit shumë për kohën në këtë intervistë, ishim drejt për drejt. Shfrytëzuam rastin të trajtoni, të jepni përgjigje për çështje komplekse, të ndjeshme, të mëdha dhe serioze që karakterizojnë vendin tonë. Faleminderit juve. Të nderuar shikues, faleminderit shumë për vëmendjen, natën e mirë.